Fundjavën ryshe ka një histori shumë të bukur. Maj mënd që atë dit ishte një dit feste, edhe vendosa ato para që kisha me vetë atë dit, shkoja të merja ushqim në një catering në Tiranë, dhe kështu unë nisa për në njësi numër 4 të Tiranës, aty ku ishin grupimet më vulnerabël e kam për para syve si sot, sepse aji ka qenë momenti ku realisht ka marrë shtysën kryesore për ta nisë të aktivitetet dhe për të mos e ndalur. Fondacioni Fundjavë Ndryshe ka festuar mbrëmjen e kaluar 3 vjetorin. 3 vite punë të palodhur, mbi 16.000 familje të ndihmuara, 190 banesa të ndërtuara dhe tonelata ushqimesh të shpërndara. Ku shumë herë kanë qenë shpresa e vetme për mijëra fëmijë, burra, gra të moshuar, për të qenë sot faktori kryesor që lidh familjet në nevojë me bizneset, me gjithë shqiptarët që duan të ndihmojnë ato. Të ftuar në ceremoni ishin figura të shumta publike, përfaqësues të komuniteteve fetare, politikan, artist. Ndërta ishte edhe aktoria e madhe Tinka Kurti, e cila emocionoi gjithë sallën me një poezi për ndertën Nën Terezës. Kjo, pasi Fundjavë Ndryshe u vlerësua nga presidenti Meta me dekoratën e lartë Nën Tereza. E lumja e nën që e ka linë, e lumja e babë që e ka rritë, lumë të familje që ka një fëmijë të tillë, po lumë Shqipëria që po gëzon një mrekulli. O grua me trup të vogël, po me shpirt e zemër të madhe, që me botën e largët, shumë halë ndave. E sot shpirti jotë pret në mshim, po unë e diti nuk je ala qetë, se ti do të lutesh për botën, për nanën Shqipëri. Na falë rebelimin, na je bekimin, se nuk jemi të këqi. Që ceremonisë u shpërndan edhe çmime për kontributin vullnetar dhe nxitjen e vullnetarizmit. Drejtuesi i Fundjavë Ndryshe Arber Hajdari prezantoi projektin më të ri, i cili sipas tij është edhe më e madhja në Ballkan, Qendra e Solidaritetit. Qendra e Solidaritetit është një projekt i cili është menduar rreth një vit më parë, por kemi ardhur drejt finalizimit, pasi kemi marrë edhe tokën për të realizuar Qendrën e Solidaritetit, e cila do të përmbajë një shkollë profesionale, si që pat, një qëndër rehabilitimi, do të ketë qëndërën administrimit, kapanonet e magazinimit për të bërë këtë një në përmasa më të mëdhaja. Një projekt ky mbështetur edhe nga qeveria, për të cilin Kryeministri Edi Rama shpjegoi se do të jetë një partneritet publik-privat, ku pjesa e administrimit do të kryhet nga Fundjavë Ndryshe. Kur kam publikuar shpinë e parë që rindërtuam, Arbërim që një mesaj, edhe në i farë mënyre më përshëndeti ironikisht për hapin tim të parë në këtë rrug, duke më thënë që si thush, si filestar, si e keqë, po mund bësh diçka më shumë se kaqë, nëse pranon të të them një ide. Këshura më dakord që të bëjmë një PPP, partneritet publik-privat, ku sigurisht gjithë pjesa e udhëheqjes dhe administrimit do të jetë e Fundjavës Ndryshe, por ne do bashkëngjisim gjithë arsenalin ton të emergjencave që sot janë gjitha të përqendruara nën ombrellën e Ministrisë Mbrojtjes, edhe të gjithë sistemit të mbështetjes ekonomike dhe përkrahjes sociale. Unë për vete, për arsyet se si më ka ardhur jeta, nuk kam pas ndonjëherë drejtor. Kur t'iki nga kjo punë, nëse do kem ndonjëherë drejtor, do jetë Arbër. Dhe me shumë kënaqësi, bashkë me Gjim Fagun, do jem vartës i Fundjavës Ndryshe. Faleminderit.